Po bëjt sakrifica për djalin tim, Bora Zemani hum durimin me ndjekësit e saj që e kritikoj. Bora Zemani ka qenë personazhi më i përfolur i muajve të fundit. Si personazh shumë i ndjekur, prezantuesja e njohur merr vëmendjen e fansave në çdo detaj. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Kështu ka ndodhur edhe së fundmi kur Bora ka postuar një video bashkë me djalin e saj Arborin, të cilin e kishte dërguar në kursin e notit, por një koment ka lënë një ndjekësja e saj, ka tërhequr vëmendjen dhe vetë moderatores. Ishte një ironi e pastër, gjë që Borës nuk i ka pëlqyer as pak. Të shkuarit në pishin me kaq shumë make-up nuk është studio televizive, ka shkruar ndjekësja, ndërsa Bora ja ka kthyer. Ndjes që nuk më doli koha të hisha make-up, por më desh që direkt pas pune të shkoj me vrap të merja djalin për ta çuar në kursin e notit. Mos u mërzit për sakrificat e mia, më duhet të jem e grimuar në punë.